të tre nga shtatë komisionerët vinë nga administrata publike. Kjo do të thotë, asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Rikthimi tek komisionet e vitit 2001-2002, ku 5 nga komisionerët ishin Partisë Socialiste dhe vetëm 2 ishin të opozitës. E papranueshme. Jo vetëm kaq, po ekspertët ndërkombëtarë të Bashkimit Evropian që ndihmuan në përfundimin e marrëveshjes 5 qershorit e kanë shkruar të zezë në barë në atë kohë që Shqipëria nuk është ende e gatshme për depolitizimin e plot. Hapat ne mund t'i ndërmarim në mënyrë të kujdesshme dhe të balancuar. Nëse nuk garantohet balanca, çdo lloj forme tjetër depolitizimi është për ta kapur qeveria. Ndërsa në lidhje me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ky model që ne përzgjodhëm në vitin 2020 kishte për qëllim ndarjen e pushteteve. Por jo, duke ndarë pushtetet në letër, ti rikapi të gjitha Partia Socialiste, e cila kontrollon të tre organet e përgjithësisë: Komisionin Regulator, Komisionerin dhe Kasën. Gjithashtu kontrollon dhe nëpërmjet vettingut edhe kolegjin zgjedhor. Pra që do thotë çdo lloj ankese në fund fare shkon ashtu siç e shkon Partia Socialiste. Ajo që ne dimë është që ka funksionuar një formulë kolegjale dikush. Formulë që ka prodhuar dy rotacion, 2005 dhe 2013. Ajo që ne duhet patjetër është të prodhojmë një komision qendror të besueshëm, të balancuar, i cili në fund fare garanton nëpërmjet mekanizmit të tij që zgjedhjet janë të lirë ndeshme. 2023-shin hapni raportin e OSBE Odirit dhe kuptoni që janë ndër më të zezat që janë bërë në Shqipëri. Pra thon një trup e vetëm. Debati është i hapur. E përjedhoj, nëse nuk ky nuk ka funksionuar dhe dështon të ngrehet në nivelin e kërkuar, duhet patjetër të gjejmë zgjidhje. Faleminderit. Faleminderit.